de mai bucur de Partid Socialist de Cipres. Me gjithë numrin maramëndës të fletëve të pavlefshme, të atyre që kanë zgjedhur 12-ën, o kanë gabuar me shenjën e preferencës, ne e kemi thyer rekordin tonë. Ky është rekordi historik i kësaj skuadre të madhe, njerëzish të zakonshëm, me fuqinë e jashtëzakonshme të ambicies për Shqipërinë dhe të një shpirt i gare që nuk ka dytë në këtë vend. Urime, urime, urime mbi gjithë shpirt. Dhe një përqafim të madh. Të gjithëve ju. Tu dhe kudo. Unë jam sot krenar si asnjëherë për ju. Për çdo vajzë djalë, grua e burrë që u angazhua si patronazhist, koordinator, drejtues në këtë fushat spektakolare dhe që dha më të mirën e vet për skuadrën tonë. Kampione në fuqi, kampione përsëri. Por më shumë se asnjëherë jam krenar për shqiptarët, njerëzit e zakonshëm të këtij vendi, që me urtësinë, vendosmërinë dhe votën e tyre kaluan një provë të madhe karakteri në këtë moment kaq sfidues për Shqipërinë. Shqipëria votoi, Shqipëria vendosi, Shqipëria fitoi. Fitoi karakteri ynë si një forcë e pathyeshme edhe përballë fatkeqësive natyrore. Fitoi besimi ynë se ky vend bëhet dhe bindja jonë se është misioni ynë ta bëjmë këtë vend. Fitoi pakënaqësia jonë me gjërat që nuk shkojnë si një shtys për të zgjidhur hallet e njerëzve dhe problemet e vendit, duke punuar më fort, jo duke u ankuar më shumë. Fitoi durimi ynë, i kalitur në vështirësitë mëdha dhe gatishmëria jonë për të derdhur djersë më shumë se të gjithë tjerët bashkë. Fitoi forca më e madhe demokratike, qytetare, politike që shqiptarët kanë krijuar ndonjëherë për Shqipërinë, Partia Socialiste e Shqipërisë. Gëzuar fitoren, sepse është e gjitha e juaja. Por, mos e haroni kur, asnjëherë më tutje, se kjo fitore duhet merituar në çdo ditë të 4 viteve që kemi përpara. Është një fitore e madhe dhe e bukur që duhet ta meritojmë duke e bërë natën ditë me punë të palodhur për Shqipërinë dhe me përkushtim pa hepur për shqiptarët, kudo ku janë, me përulësi dhe respekt ndaj kujdo, pavarësisht se për kë ka votuar apo për çfarë do arsye që nuk ka votuar. Kjo është fitoria ime e parë në mungesën e dikujt që më kanë dënjur pranë, më kanë ndjekur si hije, me dashurinë pa kushte dhe me përkujdesjen e pa hepur. Dikush që më mungon të mersish sot me syush dhe që shpresoj se tani po më sheh
nga ati lartë, nëna ime Aneta. Uroj që ajo tjetë krenare për mua, e mi njose pa fund për ju gjithë, që për kaj shumë vite më besuat pa u lëkundur, më ndoqët pa u lodhur, më mbështetët pa pushuar, dhe sot, së bashku me shumicën ndërmuesës shqiptarve, më dhatë përsëri privilegjin e jashtëzakonshëm që t'ju udhëheq edhe për 4 vite tjera, drejt majës, ku do të vazhdojmë të ngjitemi me bekimin bujar të popullit sovran të Shqipërisë. Faleminderit me shumë mirënjohje juve që jeni këtu me mua sot. Juve që na ndiqni nga ekranet në Shqipëri, Kosovë apo në emigracion dhe gjithë ju tjerëve shqiptare që sjeni të lidhur direkt me ne tani, po që ishit me mua dhe për mua aty ku më shumë kishte rëndësi për para kutisë votimit të djelën e fitore sonë për bashkë. Si që ishit ju aty për mua, ditën që ju thira për votën, do t'jem unë për ju aty ku do t'duem, kur do që do t'duem, në çdo ditë natë të 4 viteve që vinë. Një falënderim veçantë për gjysmën time më të mirë dhe të vetmen opozitë që unë nuk e mund dot, po kënaqem kur kap barazimin Linda Ramën. Maman e palodhur Xhaus, nënën krenare Treas dhe shoqen besnike të Gregut. Linda është guri që na mbledh, burimi që na ushqen dhe drita që na energjizon ne të katërve. Grua, shumë faleminderit. Faleminderit edhe Reas dhe Gregut që nuk na shkaktoni asnjë dhimbje koke, që s'keni asnjë lidhje me fotollëkun dhe me llastimin dhe që asnjëherë nuk i keni bezdisur apo nxehur njerëzit si disa fëmijë kryeministrash lart e poshtë këtu a gjetë me mënyrën tuaj të jetesës. Jam shumë krenar për dy ju dhe uroj t'ju bëj krenar gjithnjë me punën time sot dhe me ndihmën e Zotit dhe me gjurmën e punës time nesër. Tani letë mbetet këtu mes nesh këtu me miq që jemi në shesh, po Zao nuk erdhi se është pak i mërzitur. Zao nuk arrin do të pajtohet me faktin që unë i mora të gjitha votat kursa i s'mori asë një vot me gjithë dhe bëri fushat në Vlorë. Tani është detyra e familjes tonë t'ja mësojmë me durim pse s'duhet mërzitet nga kjo puna e votave. Po për te i shakas, është detyra jonë e familje sot madhe socialiste e progresiste dhe imja personalisht në radhë parë që me fjalët dhe me sjelljen tonë të mos i bëjmë të ndjehen edhe më keq se që ndjehen natyrshëm nga humbja e thellë rivalet tanë demokratë. Lulzim Basha dhe Partia Demokratike bën fushatën më të mirë në historinë e humbjeve të tyre. Ata ishin më skuadër se në të gjitha herët e tjera dhe përtej ndonjë eksesi tradicional apo mos pajtimi tradicional me realitetin e humbjes, gjëra që e dëmtuan dhe dëmtojnë forcën e tyre politike në radhë parë, demokratët ishin kundërshtar jo dhe aq lehtë këtë herë, që meritojnë respektin tonë për përpjekjen serioze për të arritur të pa arritshmen dot për ta. U them atyre sinqerisht se më shumë se kaq nuk bënin dot. Madje bën më shumë se sa mund të bënin normalisht. Sepse të mundësh Partinë Socialiste është po aq e pamundur sa të mundësh Milanin e Sakit, Interin e Mourinhos apo Barcelonën e Guardiolës.
Nuk po flas për Juventusin, se ky s'ishte viti Juventinëve, po viti ekskluziv i socialistëve. Mesazhi im i sinqert për Lulzim Bashën është ky. Pranoj emrin me dinjitet dhe me bindjen se nuk bëre dot çfarë deshe, po bëre gjithë sa munde. Mos pranimi i dinjitetshëm në kohën e dur, i kësaj humbje as pak turpruse, thjesht e zvoglon në çdo orë që kalon për masën e rezultatit që Partia Demokratike mundi të arrinte dielën përballë një makinerie fitoreje si Partia Socialiste e Shqipërisë. Miq demokrat, ne jemi më të mirët, ju jeni më të mirët pas nesh. Ky është fakt, dhe faktet pranohen, nuk luftohen. Nuk më takon mua dhe nuk është as përgjegjësia, as e drejta jonë të vendosim se si do të lexoni ju rezultatin tuaj dhe çfarë qëndrimi do të mbani me udhëheqjen tuaj. E thën më troç, nëse do të jetë apo s'do të jetë Lulzim Basha, ai që do ta drejtojë Partinë Demokratike në 4 vitet e ardhshme, kjo është ekskluzivisht puna juaj. Por me apo pa Lulzim Bashën, ne e kemi shumë qartë që opozita jone vetme është Partia Demokratike. Dhe fitoria jone madhe, e qartë dhe e thellë, nuk na e bën më të vogël, po më të madh. Detyrimin që t'i shtrim dorën e një bashkëpunimi të sinqertë, konkret, demokratik, pa asnjë paragjykim apo kufizim Partisë Demokratike të Shqipërisë. Unë dua të jem kryeministri i gjithë shqiptarëve, jo vetëm e atyre që më dhanë mandatin e tretë, jo vetëm i socialistëve, po edhe i demokratëve, jo vetëm i atyre që votuan, po edhe i atyre që nuk votuan fare. Unë dua që Shqipëria të ngjitet në majën ku Zoti e deshi, kur e qëndisi me aq për kujdesje, si një zonë me hire magjepse, duke furtur brënda në një vënd kaq të vogël, dy dete, njëri më i bukur se tjetri, një diell që edhe kur nuk ngroh, ndrit mbi trupin e saj gjatë gjithë vitit, dhe kreshtat bardha malesh edhe kur drita e diellit bëhet përvluse. Plaja, kodra, lugina, pyje, liqene nga do, dhe plot 152 lumenje prej për gjatë tërë trupit mahnit qëmësaj. Një nën shtrat ku gëlojnë burimet më të mëdhat ujit në të gjithë Mesdheun, dhe ku fshihen sasia nafte, gazi e mineralesh që shumë vende tjera as nuk guxojnë të ndrojnë. Unë dua që Shqipëria të mos të vuajë më nga dora e mbrapsht e robit, që për kaq shumë kohë, o Zot, sa shumë kohë e ka penguar këtë popull që ta marrë si që takon pjesën e ti nga kjo dhuratë e Zotit me emrin e bukur Shqipëri. Unë dua që Shqipëria për te pandemis të bëhet vëndi ku shqiptarët djenë krenar, jo vetëm për bukurit e vëndit tyre, për gjuhën, historinë, traditën, bujarinë, herojnët, këngët e valet, artistët, poetët, shkrimtarët e tyre, po edhe për këtë shpit madhe ku jetojnë dhe ku lindin fëmijët e tyre që quhet Shqipëri. Unë dua që Shqipëria që përballoi me aq karakter dhe durim tërmetin dhe pandemin, të përballet me të njëjtin karakter dhe me po atë durim edhe me të këqijat e kësaj shoqërie, ku politika e para duhet përballet me vetveten për ta tejkaluar adoleshencën e saj kaq problematike, e cila ka zgjatur kaq tepër, duke tepruar me vicklat, dënglat, sherret dhe zhurmën e vetë të padurushme. Unë dua që nga unë i pari
të nisim një përpjekje reale, serioze, të vërtetet vështirë, sa të duash, për të bërë shumë më të vetëdijshëm në çdo qelizë, se çdo fjalë që nxjerrim, çdo vendim që marrim, çdo veprim që bëjmë dhe çdo hap që duam të hedhim, ndikon për mirë ose për keq direkt mbi njerëzit e këtij vendi, mbi të rinjt që gjuhën e nënës kanë shqipe, mbi shëndetin shoqëror e moral të popullit tonë, mbi vetë ardhmen e Shqipërisë dhe të kombit shqiptar. Unë nuk dua që mandati i tretë të ngjaj si vazhdimi i dytë tjerëve në aspektin e komunikimit dhe të debatit mes nesh. Ne s'kemi pse të bijem dakord me pahirë, por ama s'kemi pse që mos dakordsin ta kemi kaq ndotse, kaq mbytse, kaq ulëritse. Cilësia e bashkëtesës demokratike nuk matet me sa shumë bijem dakord, por me mënyrën se si e administrojmë mos dakordsin. Mos dakordësia është ushqim për demokracinë, jo helm për popullsinë. Pushteti për mua nuk është qëllim, po vetëm mjet për të arritur qëllimet. Për Shqipërinë dhe me Partinë Demokratike ne na ndajnë natyrshëm shumë gjëra, po jo qëllimet madhore për Shqipërinë. Socialistët dhe demokratët shqiptarë duan ta bëjnë Shqipërinë anëtare të Bashkimit Evropian. Por duke bërë integrimin evropian hendek balte mes njëri tjetrit dhe armë për të qelluar, mundësisht asgjësuar njëri tjetrin, ky qëllim kaq i madh, kaq i përbashkët i gjithë njerëzve të zakonshëm nuk shpejtohet, po vetëm vonohet. Socialistët dhe demokratët shqiptar në çdo qytet, në çdo fshat, nga jugu në veri, duan nga dyja palët që të arrisin ekonominë dhe mirëqenien, por duke e nxirë çdo ditë shqiptarëve me ziftin e rrugëve të komunikimit mes palëve, rritja e ekonomisë dhe mirëqenies nuk shpejtohet, po vetëm pengohet. Socialistët dhe demokratët shqiptar duan që vajzat dhe djemët e tyre mos ikin nga Shqipëria prej hallit, po vetëm kur dëshirojnë ta provojnë veten jashtë kufive të saj, por një shtëpi ku të mëdhenjt bëjnë vetëm sherr dhe nuk merren vesh për asgjë, fëmijët e vet i mban brenda veç prej zorit dhe hiç prej qefit, të cionin bashkë në një çati. E pra, nuk mjafton ta themi për ditë si një garë frenetike se sa shumë e duam Shqipërinë, se sa të përvoluar jemi për flamurin e Europës, se sa të përkushtuar jemi për qytetarët e këtij vendi, se sa të prekur jemi nga varfëria e një pjese prej tyre, apo sa të inatosur jemi me ata që u bien në qafë të tjerëve lart e poshtë në këtë vend. Jo. Nuk mjafton të jemi të Zot veç në fjalë, po duhet ta tregojmë me sjellje dhe me vepra se ne vetë, përfaqësuesit e zgjedhur këtij populli, jemi më të mirë se kaq sa dukemi, kur i hidhemi në fyt njëri tjetrit, kur e godasim njëri tjetrin me fjalën e fundit, apo deri me bojë dhe me çizme, kur bëhemi gazi botës, me lëra tona macja me mihun, dhe kur i bëjmë Shqipërisë në syt e komunitetit ndërkombëtar atë që as armiqt nuk ja bëjnë dot imazhit këtij vendi. Ky është vendi ynë dhe këtë vend s'mund ta duam me pjesë, as mund ta ndajmë në pjesë. Edi mirë, e kam shumë qartë që ta thuash këtë që po them, sado me sinqeritet dhe sado me zë të lartë, është shumë e lehtë. Shumë më lehtë sa ta bësh. Po unë jam më i gatshëm se asnjëherë tjetër që përpiqem me të gjitha forcat e mia që edhe ta bëj. E di mirë po ashtu se nuk mjafton vullneti im. As i imi, as i të gjithëve ne, fituesve, sepse duhet edhe vullneti i Partisë Demokratike. Dhe i kujdo që ta drejtoj atë në 4 vitet e këtij kapitulli të ri të jetës sonë demokratike. Por unë e kam mësuar dhe e kam provuar më shumë se një herë në jetën time. Për drejt tani nuk është dalje shkurtër kjo jeta ime. Se asgjë që njeriu e ndron me sy hapur nuk është e pamundur. Dhe ëndra ime me sy hapur është
që Shqipëria e kësaj dekade, që nisi me mandatin e tretë radhëzi, Partia Socialiste bëhet kampion e Ballkanit. Kampion në turizëm dhe agroturizëm, në energji, në bujqësi dhe në shërbime cilësore të shpejta dhe të pak korruptueshme digjitale për çdo njeri të zakonshëm këtij vendi. Me 4 porta nga qielli dhe 4 nga deti për udhëtarët dhe për turistët. Me 2 porte të reja detare. Porta të reja detare për tregtin në Durrës dhe në Vlorë. Me korridorin blu të shpejtësisë lartë nga Muriqani në Milot, në Rrogozhin, Fier dhe Vlorë. Me 2 parqet me energji diellore në Divjak dhe në Durrës. Me Skavicën në Veri dhe me tecin me gaz të lëngshëm në Vlorë, Shqipëria mund t'i hapë në 5-6 vite të ardhme me një fuqi të papërmbajtshme porta dhe të ardhmes për popullin e saj. Ky është një mega projekt kombëtar që kërkon një energji të madhe njerëzore dhe një fuqi të madhe politike. Patjetër që mandati i tretë është mandati më i fortë që një shumicë qeverisëse ka pasur ndonjëherë qysh prej vitit 1992. Dhe ne do të realizojmë këtë mega projekt me të gjithë energjinë e jashtëzakonshme që shumica dërmuese e zgjedhësve sapo na e ka dhënë. Por nëse arrim të bashkojmë forcat me Partinë Demokratike për të gjitha ato qëllime dhe objektiva që nuk na ndajnë, po na bashkojnë, kjo dekadë do të hyjë në histori. Jo vetëm për çfarë bëm për Shqipërinë, po dhe për çfarë nuk vazhduam të bëjmë kundër interesit të saj dhe të qytetarëve të këtij vendi pa dallim. Dy dasi të mëdha që vazhdojnë ta bëjnë të rrëshqitshme tokën nën këmbët e Shqipërisë, që ka ecur shumë përpara në këto vite. Por kurse si aq sa mund kishte ecur, pa këto dy dasi janë të mërësisht vështira për të ka përcyrë. Por, po ka që të mërshme, është që të mos përpikemi të ka përcejmë dhe t'ja lëmë peshqesh gjeneratës tjetër bashkë me stafetën tonë. E para është dasia e hapur qysh në luftën botërore, komunist dhe nacionalist, e thelluar si s'ka më zi gjatë dekadave diktaturës enveriste, dhe e trashëguar prej komunizmit si një mallkim që na ndjek nga mbrapa, duke i përçarë shqiptarët deri në fshatin më të largët përmes një thike që i bën të harrojnë se rreth parë janë shqiptarë. Unë kam lindur shqiptar, nuk kam lindur socialist. Dhe për mua demokratët janë shqiptarë, pastaj janë dhe demokratë. Prandaj s'ka kurri e keqja e madhe që të flasim shqip me njëri tjetrin sikur jemi dy palë armiq të dalë nga njëti bark dhe të kujtohemi për përkatësinë e njëjt nga i bark vetëm kur ndonjëri nga ne ka vdekur. Këtu sot mungon edhe dikush që punoi për këtë fitore. Miku i Rishtrenjtë, Bashkim Fino. E imaginoj, duke qeshur atje lartë dhe duke duar të rokitur këtu bashkë me ne, për fitoren tonë të mrekullueshme. Por, u desh ti këtë nga kjo botë, bashkimi i dashur, që të tërë të bashkoheshin në ngushëllimet për familjen e ti, dhe të kujtoheshin se vdiq një shqiptar i mirë, jo thjesht një socialist i patundur. E pra, dasia e tmerrshme, mallkimi i shkuarës, nuk ne kanë lejuar kur, tash 30 vjet, që në skenën e politikës t'i kemi të shumta, në tërë ato ditë të panumërta, që kemi ndarë së bashku, ato ditë
kur jemi përspari njerëz dhe shqiptar në të gjallë, veç në ditë të zeza, kemi mundur të harrojmë për një qast, se nëna nuk nga ka bërë me fanel partia, dhe se kjo jetë jepet njëjut nga Zoti për të zbutur dhe kafshët, jo për të bërë ujqë për njëri tjetrin. Dasia tjetër është ajo që duket edhe sot në hartën elektorale. Mjafton dallosh ngjyrat. Një dasi e kuptueshme për Shqipërinë e kahershme të principatave dhe të lëngatave, e mbuluar si dielli nga shosha në Shqipërinë komuniste dhe ushqyer pavesisht, poshtërsisht, politikisht në Shqipërinë e re demokratike. Krejt pavarësisht nga fakti se kur nuk jemi socialista për demokrat, po thjesht shqiptar, e thrasim gjithë me krenaria të vargun, Shqipëria është një nga jugu në veri. Nuk është natyrisht kjo dita dhe asë ky është vëndi për ta tepruar unë tani me reflektime apo për të bërë filozofime. Por kjo është fix ora për të ashtrirë dorën Partisë Demokratike, duke bërë të qartë për gjithë se mandatin e tretë dua që të kushtojmë të gjitha energjitë tona bashkimit jo dasive, punës jo sherreve, lartësimit shqiptarëve dhe të Shqipërisë, jo uljes njëri tjetrit në atë skenën e vogël të politikës. Politika na ka ndarë, politika mund të bashkojë, sepse politika është e vetë një fuqi mbi tokë, që diti bëjt dyja, edhe luftën, edhe paqen, edhe dhunën, edhe punën, edhe sherrin, edhe mirëkuptimin, edhe përçarjen, edhe bashkimin. Politika ka lindur që njerëzit e dalë nga pylli të mos hanë njëri tjetrin, po të bëjnë me njëri tjetrin të mundura gjëra që të vetmuar nuk i bëjnë dot. Politika i ka lindur edhe fashizmin, edhe komunizmin, edhe terrorizmin, edhe shtetet bashkuar, edhe bashkimin Europian, edhe shtetin shqiptar dje, dhe Kosovën shtet sot, politika i ka lindur. Po edhe Shqiprin, në majën ku Zoti e deshi kur e krijoi, politika e ka penguar të gjitet dhe politika mund të qojë. Prandaj, letë përpishemi, ta vëmë politikën më shumë se asnjëherë më parë në dispozicion të Shqipërisë, ta manetit të rilindasve dhe të heronjve tanë, të borgjit që u kemi fëmijëve tanë dhe fëmijëve të fëmijëve tanë. Shqipëria është shumë e vogël për të mos u bërë dot ajo që meritojnë shqiptarët. Shqipëria bëhet dhe Shqipërinë duhet dhe të va bëjmë ne, shqiptarët e kësaj dekade, për te i pandemisë, duke rinisur punën që nesër, me një vrullë të ri, nga shërimi plot dhe i shpejt, i krejt plagëve të tërmetit, dhe shporja përfundimtare e armikut padukshëm, si dhe duke nisur ta luftojnë me një ambicie të re armikun brenda vetes, që qysh se s'mbahet mend, na fton dhe na tërheq për ditë në rrugën e shkurtër të dasisë dhe të sherrit me njëri tjetrin. Shqipëria fitoi në 25 prill. Tani është rrava jonë të fitojmë çdo ditë për Shqipërinë e të gjithë shqiptarëve. Zoti qoftë i duruar me ne dhe ne të duruar me njëri tjetrin. Rrof Partia Socialiste e Shqipërisë. Rrof i madh i vogël që ka lindur shqiptar. Rrof Shqipëria!